S'ka të shashtoni më këtë që tha Lola. Me leje të shtoj unë diçka. Po, ajde Ledjan. Po, nuk është gjë normale që Aisha Klevisi i dhuroj atë që kishte mundësi. Dhe po. Qoj, dhe Aisha në mënyrë mizerabel kërkoj të përbalte figurën e Klevis Qeles që vlora është krenar, Shqipria dhe ja qoj të krivati. Po t'ishte, a që mënqur, Shasha, që ka Aisha, si ka? Aisha, Aisha. Pa e se që lojti, zmaj me ndemirtim. Ajo, po t'ishte aq pak e mençur, pak e zgjua dhe me kulturi thoshte. Klevis, diri këtu që, të falim derit që dhe ajo t'ja rinde fajin Klevisit. Por Klevisi e shtreguar fjallë bujar, i ka folur, e i ka folur të gjithë me radhi, ka thënë, Klevis, falja, dhe kryja fali, kurse Aisha beri gabimin fatal që alian krivat. E di pse se nuk është gjë normale, nuk është gjë, por Aisha, me sa duket, ka nevojë për kurim dhe stafi i mrekullueshëm. Duhet ta marrim me një herë dispozicion. Dispozicion, dispozicion. Ledjan, të lutem, nuk i nevojë me bërtit. Isha. A më vetëm pak sa e kuptova? Lejo pak. Ledjan. Po u zoti. Je të përzin, homelet huja thonë të na. Je të hynë në territor që nuk takon. Nisë po shajtë njëra, fërë. Ja, ja. Nuk të konë është një raport i kryumë. Ashtë një raport i kryumë para se ke arti. Edhe janë mos marveshtet të cilat ka ndodhur para se ke arti. Gjuna. Si do që tjetë nuk të ka hije me etiketu ashtu Aishen, se Aishen është dashuru në ty, ti dush me pas tërp punë se jela shto. Po, unë dhe dashuru, po jo të ma vëndë shokur në familisë. Tërp, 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 tërp për ty, tërp, tërp. Turp! Valjan? Unë sot ka kom ardhe në televizion. Rrugës tu kalu ka qarshia të ku janë shitoret e zejtarve, të dugoj të dyqanët e shitoreve të arit, e kum pa që sot një maqok me një zingjiri arit të shku me shit. Edhe si duket, se unë gjuën nuk e kuptoj, po si duket ma qoku me lekë që e ka shita zingjirin e orit që e ka gjetë diku në kulm përmi televizion, ku është gjujt, në duket që do t'ju shtonë bugjet para ota ati zingjiri. Bravo! Bravo! Tha do t'marë pjesë edhe unë këtë herë në bugjet, po tha me këto lekë, tha du vetëm ushqim për veti. Shtu që... Kështu që një pjesë e mirë buxhetit për këtë javë do të shkon për maqokun. Ti kthehemi normalitetit. Po sho atë flamurtarin e Vlorës, Ledionin, që gjithçka po mundohet me lidh me vlonjatët, vlonjatët, vlonjatët. Aty kemi tamam original vlonjatë, kem Klevisin. Ledioni është më tepër si wannabe vlonjat, se kjo është fjerak me origjinë nga Vlora. Po, babai vlonjat në Tepërkese. Po, as Vlora e as një qytet i mrekullueshëm i Shqipërisë dhe i Kosovës dhe këtë tokave shqiptare nuk ka nevojë kaq shumë me umbrojt, sepse na e dim gjithë shqiptarët kudo që kanë qytet dhe kudo që jetojnë janë të mrekullueshëm. Secili është më mirë se tjetri. Mirë. Sikur të kishte me qenë kjo luaj e futbolit mes dy klubeve të futbolit apo në sport tjetër, po do të kishim thonë hajde Gjakova, hajde Vlora, hajde kështu. Po këtu duhet me thonë hajde It's My Home, se gjithë jemi banorë në It's My Home. Nuk i kemi marrë asnjë prej përshkak se është pjesëtari një qyteti apo tjetëri. Valjan, të lutem rregullo mikrofonin. Çka është më rëndësishme për Klevisin, se i meta bosh të marr me Ledionin. Po. Klevisi mu më ka përqyqë shumë gjatë kësa jave, më përqenë saj ta në kohën është në vëzhgim, është të e matë edhe shpinë si duket me hapa, edhe të i vrejtë të gjitha gjanat që pëndodhen aty brenda, nuk i kur gja. Më përqenë se si duket edhe gjuhën ka fillu me nga kuptu pak ma shumë, më përqenë që kja përvoj për to ka me qenë afrim ma i madhë me Kosovën edhe me dialektin tonë. Faleminderit. Valjan e përfundove, nuk i diçka me shtu? Jo, jo, jëmë tu e veneru. Klevisin është java, por fillimi, sot e më ka pëlqyë se ka qenë shumë aktiv, po më duke që e ka kuptu lojën shumë mirë tash. Okej, Pupa?
Clevis Qela ka fillu ta shikoj veten në mënyrë të përkryer dhe shpresoj që do të arrij aty ku ai ka dëshirën, siç ka nga Vlora, të marr atë që meriton. Uroj që të jetë energjik edhe shpresoj që të na japi sa më shumë pozitivitet aty brenda. Clevisi, siç është edhe jashtë, jetë edhe aty brenda. Mirë, faleminderit. Nëse nuk keni diçka tjetër më shtu, kaq sa i përket temës Clevisi, temës Dajshës, krejt këto që ka përmendur. Publiki i dashur, keni pas mundësinë që të votani për nën të nominuarit e kësaj jave për Vlorën, Enën, Suadën, Adhurimin, Kiçen, Ajshën, Egzonin, Lolën dhe Mirën. Në këtë